Masat e shumta administrative të vendosura gjatë sezonit veror i kanë detyruar pronarët e lokaleve të dasmave në zonën e Sukthit të zhvillojnë një protestë para ditën e sotme. Përfaqësuesit e bizneseve të penalizuar teksuan se policia ka marrë urdhra për të mos lejuar zhvillimin e këtyre ceremonive, ndërsa klientët e tyre tashmë i kanë organizuar këto dasma në lokale të qyteteve të tjera. Çka tregon se po veprohet me standarde të dyfishtë. Para një viti kam marrë edhe kredi e gjona, kam investuar dhe kam pas punën, domethënë kam pas Të vite kisha shumë të mbarë. Edhe tani gjithçka u penalizuam, kisha mbi 20 dasma domethënë për muajin këto për këtë muaj të një nga ashtu. Kam pasë janë anulluar të gjitha dhe nuk kam pas në asnjë lloj mënyre nuk mund të bëja dot edhe 15 vjet më vjen një familje ka, kisha shumë frikë se penalizoheshim. Tani mu e të e kuptoj unë që punë e kësaj virusit të gjithçka është më së normali në gjithë botën gjithçka. Po më vjen inat. Pse tani Ne në këtë zonë nuk bëjmë dhe ku në vendet tjera bëjnë. Ku klienti im ka iku, ka bo dasmën, jo në Kavaj ka bo, jo ka bo në Tiranë, jo ka bo aty. Po unë për qa syë, një protokoll, dakord, bojës bojët, o për të gjithë nuk bojët, ose për gjithë me një protokoll që duhet bërë. Ose dakord, unë kam stafin e punëtore, i kam pagu siguracionet, më tha për pagën e luftës, me mori i siguracionet, po si pagoj siguracionet ti, nuk merë pagën as punëtori, as tis merë atë. E gjithka, taksat e sigurim e gjitha i paguaj, kisha isha i mbytur, i kam paguaj gjitha gjonat që tani. Ata i bën thirrje shtetit dhe Ministrisë së Shëndetësisë që të hartoj një protokoll për mënyrën se si duhet të organizohen dasmat gjatë kësaj periudhe. Dhe nëse nuk respektohen masat, atëre të vendosin gjoba. Jemi një grupë restoratorësh të fermës Suktit, kemi dalë këtu për të anku edhe për të bën një kërkes shtetit ton, Kryeministrit dhe Ministrës së Shëndetësisë, për të nxjerrë një liq që të gjithë neve restorantet e Suktit nuk i bëjmë të dasma, për arsye se policia ka marrë urdhën dhe nuk na lejon. Na vjen jashtëzakonisht keq që kjo punë u bë, kur klientët tonë, dasmat tona shkojnë bëhen në Shijak, në Durrës, në Maminas, në Mpalnin Marike, edhe në Tiranë. Edhe neve nuk punojmë, Neve na vjen jashtë zakonisht keq. Janë lejuar në lokale tjera, jemi garantum për këte. Të garantum. Edhe me numre telefoni për deshe. Te për kërkoj kryeministrit dhe ministrit shëndetësisë të nxjerrë një protokoll. Sa do pak persona, 100 persona, 70 persona, 80 persona, mjaft që të na lejojnë të punojmë. Kam 30 vjet jashtë shtetit i zmeqar për ta bëhat lokal. Edhe kam hedhë lekun gjithë tu, e vje funi. Të mos punoj, është e pa drejtë. Unë i kuptoj gjithë gjërat, kuptoj virusin, kuptoj tërmetin, i kuptoj gjithë gjërat, po kur punojnë tjerë, duhet punojnë dhe neve. Në kuadër të masave të ndërmarra, me qëllim për andalimin e përhapjes e koronavirusit, është ndaluar edhe organizimi dasmave apo ceremonive festive, duke quar këtë kategori drejt falimentimit.